Jepi motë të gjurë. E ka, e ka ngronë goditjen, Lore, ta një dashë këti nga dy herë. Iku, iku, mirë, goditjen e morë. 15 milion pikë. 5 pikë, vetëm 5 pikë e marë. Jasmina, janë këta në avantajë dhe tani. Pra no, publikisht, që puthjen me Ardian Bujupin, e ke bërë që të të shmëndësh Andi Artanin ose dënimin. Po, po, pranoj. Jo, jo, dhe pranoj seriosisht. Do e pranoj seriosisht. Unë e pranoj që kam bërë një puthje me Ardian Bujupin. Dojtohë për kamera. Ja, ku i ke kamerat? Serios, dhe po se bërë seriosisht? Oke, unë pranoj që puthjen me Ardianin e kam bërë kasile për... për Andi. Dhe bërë gjelon. Dhe bërë gjelon. Ajde, seriosisht, për ta bërë gjeroz të të shmënde. Unë kam informata tjera për këtë pjesë, kështu që unë me njëherë, po që se nuk të regohet të sinqerë të thras Ardianin dhe të regohet një... Shumë mirë, kjo e me Ardianin me marrë me kamerë më vonë, në regull jemi në tani. Ajde, me e në telefon. Jo, ka të regohet të sinqerë. Me e në telefon. Bjeri, bra. Bjeri. Ma me kamerë, a? Me kamir, zemër, mere me kamir. Suspans. Bum, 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 bum. Apeti Ardian. Pa e lejmëruar, pa e lejmëruar. Jo, jo, pa e lejmëron, të s'quet, hajde. E ka fshi numrin, se ka bisedu para prakesh me to. O, që e ka zi. Jo, përse di fara, jo. Merë një Instagram, direkt. Merë një Instagram, zemër, po s'ta hapë. Po ta pranoj, thuaj, sinqerisht, sot që puthin e kam bërë që të nga cmoj një tjetër djallë. Okej, mbaj mikrofon. Po po si hapi. Po po si hapi, a fitë e prapon. Jo, jo. Që ka fiton? E ka bë mundin të atë. E ka bë mundin kjo. E ka fiton, ore, se e tha, jo. E tha. A, t'lute. Po po shkallet për këta pik. Eh, mërë shok. Si vajti kjo pun. Nuk e hapi. Oho. Më duke se s'po ta hapa, mirë e kështë. Sa dobet. Dobet fare. Mirë, mirë, mirë. Ja quajnë, ja quajnë pikët, ja quajnë.